Se dy kufoma për mi. Mes kë gjaki mu këtu edhe teshët m'i kanë qitë edhe në Hagë. E tash pleq bishin shahadet. I lutna Zotit, si më ka pshtue, as ata kishë pa pos, veç më na vra tonëve, a di si na ra neve shkit, se në rojim konë një shanis, na ra me tenka me krejt, e kallshën krejt, unë e ika, fëmini kisha të vogël, s'kish kush me i grah traktorët, as kurgjo, se. Erdha veza traktor, niku, shkum në Zbic, e qitën një farë rrenë, këta tonë të qitën rrenën, bajagi kanë thonë shkit, zonë e lirë është në Zbic, po ku ko zonë e lirë për shkavë, mërë, po shkavë, sot e 150 vjet na ka, na ka grinje, na ka kollë, na ka pjekë, të në të zezët na i ka bo, e na, po zëherë, kur po shkruj, këna, krejt kjo unë thuja, shkum me hin, si thujnë, në gojë tupi. Aja i Zbicë kufizohet me Palane, me Belice, me Leqin, na shkum atë malë, jenëm, edhe shpallën bajagi si tash, i kanë pru tre shlipira qenë, edhe me hinë për malë me në zonë, unë vetë me vete, thash, vallo, thash, pe qenë tutna, thash, ata që jetë malë në hanë, në të rënojnë krejt, thash, hajt, për rrinë është, e ke po njeri me i midë, edhe nuk, nuk hinë në malë, as kurgjë nejtëm, na bllokun, atë ditë, edhe ja nisën Pa i vallaj, qyrbë, shuqi. Unë kiamet kum po që aty. Piskarshin fëmija, burra, gra, gjujshin mi gra, gjujshin mi fëmi, piskarshin, që një dur për pjetë, dikush i qejke, dikush s'i qejke. Neve ja nisën mu na unë së të mudhe, edhe na ungjën. Edhe tashi, unë drejt për kallzit, E di dashta për emën mi rrejt, e din? Po pasha Zotën, as na veti për emën, as ata kishë pa pos, veç më na vra tonëve, edhe që atë 10 e 15, veç kur i ndalë. Thu të si po dalën për tukë kështu. Tre erën mas pari, e ka dhe një kosht, unë shkova për thëmë këtyne, Do më shku me këqyrë, për të shka për thuj. Ku shku, më bojnë sërbësh, hajde, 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 që ti një mi morë, ka atëherë, thash, s'kom marrë pare, sërbësh falqën. Thash, s'kom kiti pare bëllë, thë ndarë më të afru traktorin edhe shpi. Po dhoj 50 marka, ja dhash, shka në të, thash, marka. Gratë nga ishin dikush 300, dikush 200, dikush 100, një dy gra më gjefshin, Tha, e familazim, tha që 100 marka mos më ma vra babën Rexhi, njona, aja tjetra mos ma kallin traktorin. Shtini paret në gjithë, se për po deshën më na vra thuti si më kallzoi ky Zoti. Thash edhe për po më na plaçkit, ma shkurt, qatë fjalë, veç kur veç kur ndalë tjerë, kështu. O, thotë si dulën pej tokës, qja, veç ka gja, ja. Edhe tash, ishin kon katër fëmi, një djali jemi, fëmi atë, 14 vjeç, 13, mas me i ty besi kun po. A besës, se, u trullum, gratë, kësaj në na këshirshëm gratë, fëmin, të bërtit, të biskat, Na ugjën ka kotë në në kuror një polic. Një polic, edhe shyqyr. Du me kallzu drejt, se s'guzoj, si se kum shkrua, dhe si, si ne ka pshtu këtë. Mi jo pasha Zoti ka pshtu. Zoti mas pari të një polici, se be bo bo. Ai polici kështu, ai komandanti për mas, të orë, e ai tha, sa vjet i ki djallit tem, Djali jem po thet, tha, çka po thet babë sërbisht? Thash po thet sa vjet i ki? Thash 14. Hup! Tjetrit e tjetrit, e i ka shoh, tha përzini më gra. Edhe ai nuk gëzej kë më nalë. Veç jecke. Kur ora i komandant. Apo do thika, apo do buma, apo do armë, apo do unë veç e këshirsha. Nese, kur orë, Barazim me ne tha, serbisht, qyre, gjithkush tha di punën e vet çka me bo, me ja nisë menjëherë. Ai shkon njoni me ftyrë prej neve, që të këtë në di kur veçin këta tagës, ku dhe këmi përshkru pa. Si zertë i shko, si ftyrën, si në gjërast, i trash, jo fort i nanë. Mi shka bo, tha, pe qitu, qitu, në, në reni, shumë midis. Çunu në kom, u çu. Kthehna në shmojt, një orë ku aty, jena këthy, esni përpjetë, që juve tha dojmë me çu, tha për, për Pejë, a këta dojmë me çu për Klinë. Për çfarë Peje more, ku autobusin mal, edhe e tash pleq bishin shahadet. Unë vetë me vete, vallaj tash vërë është. Edhe, ai shkollë konë krah djathë, më tërlezi shkollë, edhe veç bëjki kështu, veç të drejt. A po na vrasin, a s'po na vrasin, a shka po bëhet, hëtra, hëtra, hëtra. Kur i gjeha grupa e parë, najna konë, 33. Kur na ka shtis stëm prëni, nalu i na nalë, tha, kthehnu në shmojt, Me ja kthy shpinën atina, jena kthye, anë stëm. Osht në ngoq ato kumni, veç në ka lëshuar, bërë tri herë të vla. Asë, asë, asë. E tash, grupën e dytë e prunën nër neve. Është këtu në televizor që dë kështu krejt vranë, që ata jenë të Izbicës. Një dardhë kun, ata ishin konë, kur i mëqu mas e nej, unë i këm gjetë shtoga, shto kryq ka i thym na, a din? Një 20 cupa si pleq tonë, grupa e tretë 20 metra më nalt, tash na metëm pru, po na metëm midis, a din? Po në pru. Edhe më shkurt krejt këm një grupën e katër, 500 metra nërmjet. E tash një plak aty prej Izbice, ai veç diq, edhe piskoti, ai plaki. Oh, gajret, gajret, ah, më dëk si hajzët, hajzët. Këm piskot edhe vetë, oh, gajret, bre gajret, kur më ka prek njoni të kom. Shuj, shuj! U, më dëk si shkova hava, a di qaq si, thash të komete e na jam. Kush je ti, thash, Milazimi prej Bru, je ti Sheqiri prej Venik, atë ka rrokë, thash, s'di gjo. Thash, s'di se dy kufoma për mi. Mes kë gjaki mu këtu, edhe teshët m'i kanë qitë edhe në hokë. Mes kë gjaki, thash, qu prina. Thash se, a din Izbica Veniki në meqë, a din kufi, Jo, thonë, tha, po flas me ty se s'di gjo ku jo më ne. Dhe veç po flas. O, po, ti kom thonë, po s'më qërështin ta. 40 minute i kom pa mojt, shpi. Dikur u hiqa, e në kom me ndu që ashtu. Kur do Zoti me të pshtu, s'ka kush si ta nalë. Po ko një faru dhe e kerreve e traktorëve midis mali, në kodër, tu shku, u kull dikush. Ata shkit ishin konu dhe, këshyrti, po ku do Zoti, unë e thash, këtina pi thëmë, tha, thash, bine, thash se shkit të kënu dhe. Ja, mërë çfarë që banë, thush, o bir për toke, ti në ra për toke, një 15 dakika. Kur e këshyra orën, i shkon 11 e 15 ditë. Tash, Edhe vetë pak të ri u trullova, tu shku, ku shku në pisho, ata ishin kënë shku mi kollë Turjanit, si po thomëni, e kishin qitë dushkoja, cikcak njoni, a nej, njoni, a nej, e dohën Marlboro, këta të s'kanë pas as, as, as cigare, more vëlla, as dohën kurfare, e na dalë këna nej, dhe na këshëm, dhe si u terru, kur u terru, Se atëherë i na orë në Vejni, kur i na orë në Vejni, ishë krejt veç flak e tim, të tërsa nuk shishe. Ai kish pas një shpi që aty, hinëm një dy sëngjera i murëm atëherë, e dulëm që atje në ora. Që atje ramë, dhe në sabat, sabat në shkum, hinëm një farë hamore aty, kish pas gruni, gruni i ftoft, jena mërdhi, po tybe. E që së farë, veç ma shkurt, kena hiq, krejt Kosova ka hiq. Krejt qa junë gjallë edhe si junë dek kanë hiq. Vi që kisha bo apel, krejt shqiptarëve, kudo që janë, mos me marrë për goje njerin e lem, po me shkue, mu bashkue, mu bashkue, e me folë mirë për njoni tjetrit, edhe pas bo keq, Me ja mlu të keqen, atë mirën me ja përmend të keqen, jo. Po këta shkojnë, edhe se s'ka bo kurgjo shkojnë, atë keqen e bojnë të keqen, jo kështu, jo ka. Jo kisha bo rixha, krejt vllazën jem, a pak kena hiq që 150 vjet, more vlla, që 150 vjet, qa kanë hiq pej Toplice, pej Nishi, këta në vend si me thonë, na dojmë me lyp edhe dej Nish me shku, se jo, jo veriv, jo aj, jo ky. Po dej Nish, dej në Prokuplje, dej në Kurshumli, si u konë tokë shqiptare. S'di çka me thonë, ishalla, Zoti na nimon, veç pa ja nimu edhe vetë pak, pa punu vetë pak vallaj, as Zoti s'na nimon, Veç mu përça nërmi veti qështu, vallaj, kurrë s'u kom duke, kurrë s'u kom.